e shkomunikuar në mënyrë nominale çdo deputeti që ditën e sotme do ketë konsultime me deputetët e qarqeve, me kryeministrin, me kryetarin e partisë dhe kryetarin e grupit parlamentar, por nuk ka qenë objekt dhe subjekt i diskutimit në mbledhjen e grupit. Zoti Filip, kandidat i Koshës për të marrë me shumë gjasa po. Kryeministja, ja u me shumë gjasa po. Ku do jetë kandidati i të majtës në Vlorë? Zonja tjena? Nuk janë caktuar akoma. Kemi diskutuar për strategjit elektorale, për zonat të ndryshme, për mundësit e kompromiseve me aleatët tanë dhe për sigurisht dhe për kandidaturat të ndryshme që janë propozuar nga baza e partisë, por ky është një proces që s'ka përfunduar. Kur të përfundohet, të ta bëjmë të qartë për të gjithë. Do të kemi një kandidaturë shumë e mundshme për Partinë Socialiste, por ndërsa vendimarrja është mbas disa ditësh. Po ju jeni për Tiranën? Kemi konfirmim që në të 5 njësitë vendore të qarkut Shkodrës kemi menduar për kandidaturat që janë më të mirat për datën 22 qershor e më pas. Sigurisht që të jenë edhe kompetitiv në këtë garë elektorale. Do një emër konkret? Emërat konkret do japë kryetari partisë në ditën e caktuar. Besoj që në qofë se strukturat do jenë të këti mendimi, po. Jam i gatshëm. Po, nga strukturat e partisë në bazë ka pas disa propozime, një nga ato kam qënë dhe unë, kështu që i ngelet strukturave drejtuese të partisë të vendosin për këtë çështje.